Vetemi prap tek Partia Demokratike, vëm 3 parti demokratike rresht, por njërë në kaq edhe mund ta lejojmë, domethënë, duke pasur parasysh që prania e qeverisë apo e mazhorancës ka qenë e vazhdueshme në ekran. Lidhemi tani me Florian Mima, ekspert ekonomist i pranë Partisë Demokratike. Zoti Mima, përshëndetje. Kënaqësi të jemi bashkë, në fakt do ta mbajmë një nivel ekspertize, unë do doja të dija mendimin tuaj dhe sigurisht Partisë Demokratike, pra në lidhje me ofertën më të fundit të qeverisë për një amnisti fiskale, e cila, sipas kryeministrit, do të bënte që të vinin parat që emigrantët në mënyrë të ligjshme, megjithëse mbetet për tu parë dhe se si do detajohet më tutje, do të sillnin në ekonominë shqiptare parat cilat janë jashtë kanaleve bankare. Përjashtohet, kujtoj kjo për teleshikuesit, përjashtohen parat e korrupsionit, pra parat e politikanëve, gjyqtarëve, policëve, ku diun se çfarë, apo parat me prerje kriminale. Atëherë po filloj këtu ku e lati ju. Marrim dhe të analizojmë grup targetin e kryeministrit. Kryesisht synohen emigrantët shqiptarë që punojnë në territoret huaja. I marrim fillimisht dhe i ndajmë ato në 2 grupe. Emigrantët që kanë letra, që janë në rregull, dhe ato që nuk kanë letra. Emigrantët që kanë letra dhe janë në rregull kanë një bazë dokumentare për të provuar origjinën e të ardhurave të tyre dhe të çdo aseti ose aktivi që ato zotrojnë. Pra ato nuk janë targeti i kësaj që ne po e quajmë amnisti, por në vërtet janë vetëm 2-3 fjali të lançuara nga kryeministri. Duhet presim sa ta shohim të shkruar për që të materializohet nisma në formën e saj ligjore. Grupi që ngelet janë shqiptarët që nuk kanë letra. Edhe këtu ka 2 nëngrupe kryesore. Janë shqiptarët që nuk kanë letra, por janë rezident italian, rezident grek, çka do thotë që qëndrojnë më shumë se 183 ditë në Greqi ose në Itali, ose kudo tjetër, dhe detyrohen të jenë rezident tatimor të atij shteti, pra nuk kanë detyrim për të paguar taksa dhe tatime për të ardhurat që sigurojnë atje. Qoftë edhe pa letra. Pra i bën që edhe ky nën grupi i dytë nuk është target i amnistisë. Çfarë ngelet janë vetëm emigrantët pa letra, por që janë rezident shqiptar, që do të thotë që kanë principal abode, që quhet vendbanimi principal familjar dhe fiskal e kanë në Shqipëri dhe qëndrojnë më shumë se 183 ditë të vitit në territorin e Shqipërisë. Pavarësisht se shkojnë punojnë për periudha kohe të pjesshme në këto territoret huaja. Këto janë ato që synohen. Këto mund të kenë para. Por si mendoni ju, një emigrant që shkon të punon 2 muaj, 3 muaj, ka sa i lejon lëvizje e lirë Schengen, për të ndjedhur domate, për të ndjedhur agrume, për të punuar tokën në fshatrat e Italisë e Greqisë, mendoni ju që ka miliona për të sjellur? Kjo është e pamundur. Në fakt, dje kam pasur një bisedë me një ish-ministër socialist financës, zotin Albert Mala, i cili i thash, jo pa humor, por edhe me një kuriozitet, besoj normal, që nëse heqim parat e drogës dhe parat e korrupsionit, sa ngelet pjesa tjetër që mund futet, ju e thjeshtësuat akoma më shumë se e pat akoma dhe më thellë, pra heqim edhe emigrantët e legalizuar, heqim edhe emigrantët cilët e rezidencën e tyre e kanë në një vend tjetër jashtë Shqipërisë, pra ku tatimet i paguajnë atje dhe e reduktuat vetëm tek ata. Po mirë, vetëm tek ata të cilët punojnë në zezë. Po mirë, dhe keni të drejtë kur thoni sa mund të kenë ata më njanë. Kjo ishte pyetja e parë për të pasur nga një xhep tjetër që po e krijojmë tani së bashku në dialog. Por pavarësisht se shteti nuk do të marrë të ardhurat për këtyre, ai hap pa dashje ose edhe me dashje, këtë pritet ta verifikojmë, një derë për të gjitha aktivitetet kriminale që mund ta përdorin këtë nën grup për të transferuar paratë e paligjshme që kanë ardhur nga trafiket, narkotrafiket, nga prostitucioni, nga trafiku i armëve e me 10 aktivitete tjera ilegale. Pra nëse ti çel një derë, ti çfarë po thotë? Ti s'ke letra, hajde dhe po sigurisht 10 nga ato imigrantë që mund të vinë 100.000 euro, ja ku u bën 1 milion si një mafiozi, që nesër do të ndërtojë një hotel dhe paratë e tij janë të shplara. E qartë, ekziston ky rrezik, po nga ana tjetër kryeministri, po të paktën unë po përpiqem të riprodhoj ato që ai tha në komunikimin e tij, është që ta bëjmë serioze këtë, tha, duhet të ketë dhe një amnisti penale. Por jo për ata të cilët më pas kapen apo vërtetohen që paratë e tyre i kanë në mënyrë të paligjshme. Pra, është një lloj sporti, po të kapa,
të kapa, mund të deklarosh në ndërgjegjen tënde që unë deklaroj me nderin tim që i kam parat në mënyrë jo kriminale tjera. Por nëse më vonë kjo vërtetohet, kështu që ekziston gjithmonë një lloj rreziku nga të dy krahët, që parat e pista të depërtojnë, por dhe që ai që sjell parat pista për t'i futur dhe për t'i pastruar në këtë lavatriçe të madhe, se juve ju pëlqen termi lavatriçe në Partinë Demokratike, nesër pas nesër të kapet, qoftë edhe kur të vini ju në pushtet, Nuk ju kundërshtoj, po pse duhet ta hapim me vullnet të lirë këtë deriç, që nesër mund të jetë një portë e madhe. Nevoja për cash flow, për para. Nuk besoj që është kjo. Po cila është atëherë? Ju po ju pyes si ekspert, Dëmi më i madh që i bëhet procesit integrimit dhe rangimit të Shqipërisë si shtet, si vend i monitoruar rreptësisht nga Manivali për pastrimin e parave. Amnistia vetëm e perkeqëson marrëdhënien me këto dy pika. Ne me Bashkimin Evropian një nga kushtet është lufta kundër pastrimit ndaj pastrimit të parave, të pista. Dhe kjo është tamam që çon ujë në mullirin e mosdhënies dhe mosnisjes së negociatave dhe bisedimeve. Se ju mendoni se kjo mund të ketë një problem me perkeqëson? Nuk është kjo e vetmja. Megjithatë, po, falni, vazhdoni. Zoti Mima? Më dëgjoni? Tani ju dëgjoj, po patëm një shkutje tjetër. Po. Pra, unë sinqerisht habitem kur shoh kurajën e zotit Rama për ta rilançuar këtë nismë pas gati një muaj e pak. Në bisedime me Fondin Monetar, ai është zotuar që nuk do të ketë, do të stopohet nisma dhe partia është bërë dokumenti publik, dokumenti Fondit Monetar Ndërkombëtar në pikën 10 të tij thotë përgëzojmë qeverinë për kurajën që pati për ta stopuar jo vetëm amnistin, por edhe projektin e korporatës shtetërore të investimeve. Janë në raportin e FMN-s. Dhe fakti që del papritmas, rishfaqet në disi përfaqet ujit kjo nismë më bën të dyshoj që këtu ka dy qëllime. E para që është një shashk që hidhet në publik, në eterin mediatik për të bërë lajm më mbrapa, dhe ne kemi 2 ditë që merremi me këtë, dhe për hir të vërtetës duhet ta pranojmë që ja ka arritur qëllimin. Për tek vëmendjen nga administrimi skandaloz do të thosha, por është pak them skandaloz, i gjithë situatës me ekonominë, pasi nuk jam ekspert të flas për administrimin shëndetësor. Kjo mund të jetë e para pra, një shashk thymuese për të shpërnguar vëmendjen dhe për të heshtur zërat që i kërkon hesap për këtë administrim të dobët të tij. Dhe e dyta është mund të jetë një këmbgulje e organizatave të ndryshme kriminale, të cilat duhet pranuar që kanë një raport goxha të afërt me qeverinë aktuale, që të realizojnë një plan të një shplarje masive. Zoti Mima, mund të ndërpres, kjo histori amnistive fiskale nuk është e re. Jo për Shqipërinë, por dhe për vendet tjera të botës. Po mbetemi te Shqipëria. Në 2011 ju keni bërë, qeveria e Partisë Demokratike ka bërë një amnisti fiskale. Ësakt. Përse, e cila nuk pati sukses, nëse jam korrekt në këtë definicion që po jap. Pra nuk pritshmëritë e amnistisë fiskale nuk ishin ato që u njoftuan nga qeveria e zotit Berisha. Tani pyetja që unë kam, po përpiqem të pyes si çdo teleshikues që mund ta di këtë fakt. Përse mos ketë Edi Rama të drejtë të bëjë një amnisti fiskale me shpresën se do të jetë i suksesshëm atje ku ju dështuat, tek marrja e parave me gjithë rrezikun e një kthimi në një lavatriçe parash të pista. Atëherë, të themi gjanat siç janë. Po. Ligji i 2011-s kishte 2 komponentë, komponentin fiskal dhe komponentin penal. Dhe për komponentin penal duheshin edhe votat e opozitës së kohës për të bërë 84 votat e mundshme për të ndryshuar kodin penal. Po. Opozita u tërhoq dhe nuk pranoi. Dhe nga një ligj kompleks bashkë me falje penale u modifikua dhe u kthye në një ligj për falje vetëm fiskale. Mirë keq, ai ligj prodhoi rezultatet e veta, nuk ishin rezultatet që ne prisnim, ishin dukshëm më poshtë, por gjithsesi prodhoi. Dha gati 25-30 milion dollar të hyra në buxhetin e shtetit. Atje mund t'ju ndërpres, më fal, nuk kam dëshirë të ndërpres juve,
argumentin tuaj, po vetëm një detaj në këtë që ju po thoni, dështuat për të bërë 84 vota dhe kjo është e vërtet. E kaluat vetëm aspektin fiskal të ligjit. Ndërkohë kryeministri, që e thash dhe pak më parë, ka premtuar që ta shoqërojë këtë me një paket penale, me një falje penale, dhe koha ka treguar që kryeministri i ka votat sot në parlament për të patur sukses atje ku ju dështuat, pra në bërjen e 84 votave. Atëre, duke qenë që votat i ka për ta shoqëruar ligjin financiar me një ndryshim të kodit penal. Përse të mos mendojmë, të paktën përse ju mund ta kundërshtoni a priori rezultatin pozitiv të një amnistie fiskale që ju kur e bët i mungonte komponenti penal, ku qeveria sotme mund ta ketë edhe këtë komponent. Unë thash, kjo që po bëjmë nuk është një analizë e thelluar, është një meditim të themi rreth një grupi fjalish që ka thënë kryeministri për të lançuar nismën. Gjyqi i kësaj nisme do t'i bëhet kur ne ta shohim të shkruar dhe të japim opinionet zyrtare. Gjithsesi, po ju them, me që hym te kjo temë dhe sinqerisht nuk do doja të merresha, sepse imagjinoni ato që na shohin janë në kushte shtëpie, të izoluar, pa të ardhura, një pjesë e tyre afër mjerimit dhe skamjes, dhe ne flasim për një iniciativë për legalizimin e parave jo të pastra, s'po i vej një epitet tjetër, që mund të jenë rrotull të Shqipërisë dhe që kryeministri do t'i bëj të pastra duke i bërë të paguaj një, e kuptoni ku jemi apo është totalisht jashtë kohës, në parim po flas. Dhe e dyta pastaj. Sa herë që bëhen amnisti, gjëja e parë që një lider i vërtet duhet bëjë është ngrej konsensusin me gjitha grupet e interesit, me gjitha grupet politike, edhe me opozitën. Sepse një vot e cimentuar nga gjitha krahët politik e bën të palëkundur, të pacënueshme amnistin, dhe ajo fillon dhe prodhon frytet e saj. Domethënë, ju i kërkoni Edi Ramës të bëjë atë që s'bëri dot Sali Berisha. Përkundrazi. Ju nuk keni qenë dëshmitar, po unë ju garantoj për përpjekjet maksimale nga kryeministri Berisha për të gjeneruar konsensus, jo vetëm për nismën e amnistisë, por për çdo lloj nisme tjetër. Më besoni për këtë? Jo, nuk e vën në dyshim dhe absolutisht nuk e vën në dyshim. Dhe konsensusin edhe mazhoranca aktuale mund ta kërkojë me deputetët e opozitës parlamentare që janë në parlament. Por fakti që socialistët atëherë po e çoj pak në retrospektiv, me gjithë përpjekjet e zotit Berisha, kryeministra së kohën 2011 nuk u arrit dot. Atëherë mos ndoshta sepse qeveria dhe pastaj këtu dalim dhe tek nisma aktuale, ka interes nga amnistia fiskale, sepse sa më shumë para të sjell, aq më shumë pastaj do t'u vjel atyre parave të futura në një rrugë, në një kanal zyrtar, do t'u vjel të ardhura. Pra qeveria nga çdo para teorikisht është shumë. Kështu që, por nëse është kështu teorikisht, atëherë ai që është në shtëpi, të cilët ju referuat, dhe që nuk ka para, apo që është në vështirësi, apo që pret pagën e luftës, duhet të kuptoj minimalisht që këtu nuk bëhet fjalë për pastruar parat e pista, po për t'i sjell shtetit një mundësi që të gjetë ca para tjera, pra burime të tjera të ardhurash. Më lejoni t'ju shpjegoj se ka manuale sot në botë që vejnë në balancë, në peshore, të mirat dhe të këqijat e një amnistie. Edhe një detaj të fundit në këtë analizë tuaj dhe nuk e ndërpres më, në rast se, sepse jemi gjithmonë në hipotezë, pra morëm dhe ju prekët vetëm emigrantët, por në rast se kjo do të kishte edhe për biznesin vendas, profesion liberal, dentist, farmacist, ku e diun se çfarë, avokat, i cili ka punuar në të zezë, ka pasur plot para që nuk i ka deklaruar, i ka atje, do të bëj një investim zdis tifus, e mira apo e keqe. Shtojeni ju lutem dhe këtë element në analizën tuaj dhe po ju dëgjoj, pa ju ndërprer më. Atëherë, jo, të adresojmë këtë që thajtë të parë, një dentist që ka realizuar të ardhura, por nuk ka paguar tatimin në shtet, në mos Po. Atëherë, vis-a-vis një dentisti tjetër, i cili ka qenë regjistruar dhe ka paguar tatimin në shtet, ky është dukshëm i favorizuar. Ajo që mund të bëjë shteti në një amnisti, dhe ne këtë e bëm në 2011, ishte kjo. Ne do të falim gjobat dhe gjitha ndëshkimet për tatimet e papaguara. Duke ju referuar dhe kohës, ai dinit, ai ashtu, ndoshta nuk ka pas një dëshirë për të smangur taksat, ka qenë një nxitje e momentit për përfituar diçka, pra por nuk ka qenë krim, i kryer me vetdije, të themi. Por unë kur nuk do të diskriminoj krahasim dentistit tjetër, krahasim masës së të madhe të tatim paguesve të ndershëm, të cilët presin me orë datën kur duhet të dorëzojnë deklaratat, me orë datën kur duhet të dorëzojnë pagesat dhe kështu me radhë.
Dhe moralisht të dy janë pothuajse në të njëjtin pozicion. Edhe ky i ndershmi nuk dekurajohet, sepse në fund fare gjithçka mbi cilën ne bazohet është morali tatimor. Me sy e faqe mund të shkojmë dhe t'i kërkojmë prapë hesap të ndershëm të paguaj taksa, në një kohë që ai thotë ai që nuk shkoi me ligjin, ai shpëtoi. Prandaj thuhet, unë do të fal gjobat, ti mund të merrje për pagesë vonuar, por principalin e detyrimit do ma japësh kokër në kokër. Dhe imagjinoni sa është principali i detyrimit, sepse janë detyrime tatimore që kanë lindur në vite të ndryshme. Interesat kuptohet nuk do të më japësh, se tash kjo është falja është hyjnore, edhe ti dikur duhet fillosh rrugën e të drejtat të ndershme. Po mos mendoni që këtu janë milionat. E qartë. E kuptova, domethënë me këtë që ju po thoni, pra me hipotezat e ndryshme, do duhet që detyrimisht të shohim se si do të materializohet ideja e një amnistie fiskale, e cila e thënë në termat përgjithshëm mbetet e vagët dhe na shtyn ne që ju pyesim ju dhe ju që bëni më pas analizat ndoshta edhe në spekulime apo hamendësime. Megjithatë, një pyetje, kështu, domethënë pyetja e fundit të themi spekulative. Sa para mund gjenerohen? Midis sa dhe sa, në funksion se çfarë futet në lojë. Pra, në rast se futen para të pista që deklarohen të pastra, mund të shkoj miliona, se ju për shembull më përmendet një shifër, 10 emigrant nga 100.000 euro, ja ku dole 1 milion i dikujt që është marrë fjala bie me prostitucion apo me shitje kanabisi. Kështu që ju vetë më thatë që futët 25 milion në kohën tuaj në 2011? Amnistia 2011 ishte goxha e gjerë. Ajo kishte brenda detyrime tatimore, detyrime doganore, kontribute, detyrime për taksat e makinave, kishte komponentin e rivlerësimit të banesave. Pra ishte goxha e gjerë, ishte shumë më e gjerë se sa kjo që do të bëjë zoti Rama tani. Dhe megjithatë thash mund të jem unë gabim me shifrën, por shifra e fundit që më mend është diku ka rreth 25-30 milion dollar. Okej, që nuk përfaqësojnë kushtëditëse çfarë për buxhetin e shtetit apo jo? Absolutisht. Okej. Mirë, ty por jeni është i rangu të 4.5, afërsisht 5 miliardë. Okej. Atëherë, duke qenë që nuk kemi as ligjin, as një gjë të shkruar, nuk dim, as një relacion shpjegues, nuk dim se cilat mund të jenë pritshmëritë e qeverisë për rastin konkret. Ty pyes pak për paketën e ndihmës që qeveria ka përgatitur 2 paketat e ndihmës, për cilën përfaqësues të bizneseve të ndryshme, me cilët unë kam mundur të flas, apo që kanë shprehur jo detyrimisht në ABC News, por edhe në kolegë të tjerë, kanë të gjithë pakënaqësitë e tyre. Mirë, po ju keni qenë në pozicionin e zëvendës ministrit dhe të ministrit, ju e dini se sa e vështirë është të gjesh para, se tek e fundit dhe buxheti kur bëhet është çështje ekuilibri, hiq këtej vër andej dhe të gjejmë një mesmetar që nuk gjendet asnjëherë. Cili është komenti juaj për paketat? Kjo që ju thoni është absolutisht e vërtet në kohë normale. Është shumë e vështirë të gjenden para. Por nëse unë ju a kthej në drejtimin tjetër që në kohët e zakonshme, kur diskutohet ekzistenca e këtij kombi, e pjesëtarëve të këtij kombi, shteti jo ka moralin, por ka detyrimin moral për të justifikuar të vetmin arsye që ai ekziston, për mirëqenien e shtetasve të tij. Ndaj do duhet të bëjë çdo gjë të zakonshme dhe të jashtëzakonshme që të garantojë që shtetasit e tij të jenë mirë. Nëse ne mendojmë që kjo punë do të zgjidhet me hiq këtu 5 lekë dhe shto këtu 5 lekë, kjo punë nuk zgjidhet. Njerëzit do vazhdojnë të vuajnë dhe njerinjë dhe skamja do plakosin në vend. Bizneset do të falimentojnë dhe papunësia do të jetë në nivele të paimagjinuara. Ndaj duhet që çdo lloj përpjekje e zakonshme dhe e jashtëzakonshme e theksoj. Por si mund fillojmë masat e jashtëzakonshme, pra për të gjeneruar para, janë disa prej tyre dhe unë kam parë që ekspertët më të mirë të vendit i kanë bërë prezent, secili me atë që mendon. Nuk do t'i kthejmë. Si mundet ne t'i themi shqiptarëve që do rrisin borxhin, një kohë që çdo shqiptar sot do të thotë po mirë, dakord, anulloj ato. Janë gati 2.1 miliard euro koncesione dhe PPP të dhëna dhe të vlerësuara tashmë si pa asnjë nevojë. Cilat koncesione? Se për shembull koncesioni i check-upit është shpezulluar. Se logjike, njerëzit nuk dalin nga shtëpia, nuk bëjnë check-up, kështu që është e kohë të vazhdosh paguash për një shërbim që nuk e merr. Që do dali njerëzit nga shtëpia do shkojnë të bëjnë vizitë, apo do shkojnë prapë me detyrim. Është shpezulluar për 6 muaj, mos gaboj.
Por çën si ka. Unë po flas për anullim. Anullim të pastër. Absolutisht, këto para duhen hequr për atë qëllim që janë dhënë dhe të përdoren për të mirën e shqiptarëve. Ty bëj një pyetje shumë konkrete. Përpara pak minutash, nuk e di a patët mundësi apo jo të më ndiqni, po e marr përmirësinë që nuk më keni ndjekur dhe po ju a them. Kam pasur në lidhje drejt për drejt kryetarin e shoqatës hidrokarbureve, zotin Lygja Lia, i cili një nga gjërat që tha për sa i përket këndvështrimit të tij si përfaqësues i shoqatës hidrokarbureve ishte që paguajnë disa taksat. Edhe njëra për tyre është ai koncesioni i fundit që ka bërë qeveria e Partisë Demokratike i markimit karburanteve. Do t'ishit ju dakord që si një masë lehtësuese për këtë sektor, i cili mban dhe ai njerëzit në punë, pa hequr nga puna, ta anullojë për shkak të arsyeve madhore koncesioni i markimit karburanteve? Absolutisht po. Po. Absolutisht po. Atëherë një pyetje, a mundet të se domethënë nga pikpamja ligjore duhet folur me një jurist, por në kontrata nuk parashikohet epidemia si arsye madhore, apo jo? Edhe njerë, çdo arsye tjetër është nul përpara mirëqenies së shqiptarëve. Ky është morali i qeverisë dhe qeveria ekziston nën këtë, flas për një qeveri të përgjegjshme, ekziston nën këtë moral, ti shërbej shtetasve të vet. Çdo gjë, çdo pagesë e konsideruar mund të ketë e konsideruar e arsyeshme për atë moment. Sot është totalisht e panevojshme dhe duhet bllokohet. Nëse merret ky hap, pra të çlirohen rreth 120 milion euro që janë të alokuar me këtë vit, po ajo është pagesë që vazhdon çdo vit dhe vazhdon afërsisht deri ke 200 milion që. Çdo vit 200 milion do të shkojnë për këto 10 koncesione. Ndaj dhe të them dhe ngul këmbë, të hidhet ky hap i parë. Sepse fjalë kemi dëgjuar që janë shtyrë disa prej koncesioneve. Nuk kemi parë gjë të shkruar deri tani. Zoti Mima, një pyetje ndoshta e fundit. Kjo gjë nuk bëhet përse? Sepse kryeministri nuk do, sepse është i përfshirë, ka të gjërat e veta, apo sepse është i paftë? Unë nuk du të spekuloj për këtë, po më lejoni të kthehem ke pyetja përpara kësaj, që më thatë për pjesën e paketave. Sot për shikoja, ka fillu pagesa e ndihmës ekonomike në Kosovë. 130 euro për çdo individ në një familje ndihme ekonomike. 130 euro në muaj. Zoti Rama e ka dyfishuar pagesën në paketën e parë. A e dini sa është? Thjesht për kuriozitet. Çdo antar i një familje ndihme ekonomike merr 10 euro në muaj ndihmë ekonomike dhe me paketën shtesë është bërë 20 euro. Me 20 euro ne themi të ushqejë vetëm, të paguaj dhe dritat, të paguaj dhe ujin, të paguaj dhe taksat. E kupton ku jemi? Pra duhet kishte bërë jo paket 40, ta lidhte pagesën e pagës luftës, jo me vendin e punës, po ta lidhte me frym për familje, këtë po më thoni, pra të kishte bërë një shpërndarje. Po ju them, merrni për krahasim Kosovën, një vend që është 2-3 herë më i vogël se ne. Edhe si popullsi, dhe si sipërfaqe dhe si aktivitet ekonomik. Që ka një buxhet 2-3 herë më të vogël se ne, dhe ato japin 130 euro, ndërsa ne japim 10 euro. Këtë po ju thoja. Por, e di çfarë më shqetëson më shumë, Endri, sinqerisht. Sepse njerëzit mendojnë që do hapet dhe puna do fillojë, optimizmi dhe energjia do rikthehen më tremb dhe druaj që do kërkoj pak kohë. Sepse gjykoj që konsumatori shqiptar dhe investitori kanë marrë një shok psikologjik dhe kjo do t'i bëjë që të ndryshojnë sjelljen e tyre. Kjo mund t'i bëjë që ato të fillojnë të sillen ndryshe, me blerje të mëdha, me blerjen e shtëpisë, me blerjen e një autoveture, me blerjen e ushqimeve, të rrobave, me kalimin e pushimeve, dhe të thonë, të presim sepse mund të rikthehet. Dhe duke u frenu, do tentojnë të ulin konsumin e tyre. Ulja e konsumit do të thotë detyrimisht do të përkthehet në rënje të prodhimit dhe druaj që kemi periudhë shumë të keqe përpara. Ky është konstatim. Zoti Ish-ministër, a mundet të m'jepni, a mundet ta fusni dorën te xhaketa dhe të më nxirrni se si zgjidhet zgjidhjen? Po ja të marrim një sektor, sepse deri tani kemi folur për individët. Individët e punësuar dhe vetë punësuar në biznesin e vogël dhe vetë punësuar në biznesin e madh. Fiks. Po vetë biznesit. Më thoni një ndihmë për biznesin. I thot kam rregulluar që të shkosh të marrësh kredi, po në kredin shkoja marr vetë. Po mirë, më fal. A nuk jeni pak kontradiktor, zoti Mima, në këtë që thoni, sepse pak më parë përmendët me sens kritik rritjen e borxhit.
rritjen e borxhit, të gjitha qeveritë e kanë bërë. Unë sa herë flas për ekonomi e kujtoj. Si e përmenda me sens kritik? Si that? Më falni, zoti Mima? Po, ju dëgjoj. Si e përmenda me sens kritik? Thash para se të shkojmë ke borxhi? Po qeveria po rrit borxhin. Jo, thash përpara se të shkojmë ke borxhi dhe të rrisim borxhin. Të bëjmë të tjetrën dhe ju përmenda PPP-t, por jo se kam. Do të thënë, nuk është se keni, atëherë jo pas kam kuptuar keq unë, nuk është se keni problem me faktin që rritja e borxhit sipas, domethënë është e paevitueshme. Të gjithë parametrat makroekonomik dhe makrofiskal do të çakordohen. Kjo nuk diskutohet. Okej, dakord atëherë. Kjo nuk diskutohet kjo punë, por thash moralisht, përpara se të hedhim një gur në qafë shqiptarëve me borxhin e ri, të bëjmë këtë, të anullojmë këto të panevojshme. Po mirë, se unë ju pyeta konkretisht për një koncesion atë të markimit karburanteve, më thatë po, të bëhet, të anullohet dhe ai. Cilat koncesione konkretisht, për shembull? Dyshoj dhe jam i dyzum vetëm tek njëri. Te cili? Dializa? Tek dializa. Okej. Pasi ofron shërbim dhe do të kërkoj një farë që ai të rikthehet përsëri në shtet. Më dëgjoni? Tani ne ju dëgjojmë. Domethënë juve ju ran kufjet, ju nuk na dëgjoni neve, po unë nga që e pash ju po i bini kufjet, nuk bëra asnjë lloj ndërhyrje dhe plus ju kam ndërhyrë më shumë se ç'duhet, kështu që kam dyzimin tim tek dializa, po për të gjitha tjerat pa asnjë hezitim, ato duhen anullu që t'i japim frymëmarrje edhe qeverisë për t'i lehtësuar borxhin. Një gjë tjetër që e vrej me keqardhje është mos angazhimi i Bankës së Shqipërisë. Kjo punë vetëm me instrumenta fiskal nuk zgjidhet, po nuk kombinojnë të dy ingranazhet, fiskal dhe monetar. Shifri. Banka e Shqipërisë uli normën e interesit, normën bazë të interesit. Banka e Shqipërisë nxori një udhëzim për bankat e nivelit të dytë, pa pasur fuqinë ligjore për t'i detyruar si biznese private, por siç më rezulton edhe nga eksperiencat njerëzve të njohur, bankat pavarësisht nëse ke pasur apo s'ke pasur realisht vështirësi në pagesa, në pjesën më të madhe të tyre, tani mos t'jem kategorik, e kanë pranuar një shtyrje të kredive me 3 muaj për këto që ka aplikuar. Nuk po flisja për këtë, janë të vërteta dhe sakta këto që thatë, por po flas për gjëra tjera më të mëdha. Bankat qendrore duhet të bëhen aktor kryesor në prezantimin e masave të jashtëzakonshme monetare. Të jashtëzakonshme monetare. Dhe të mos bazohen vetëm ke instrumentat klasik, ulja dhe ngritja e kursit e interesit për të ndikuar masën e paras në qarkullim. Kjo është provu që është një ingranazh që nuk e jep impaktin e vet në ingranazhin tjetër të ekonomisë së vendit. Është pothuajse fare, është pothuajse neutrale lëvizja e ingranazhit të uljes në normës interesit. Është e provuar, kemi 6-7 vite rresht që ato çdo 6 muaj ulin atë dhe ekonomia është e pandjeshme, nuk reagon kërshi kësaj lëvizje. Ka masa tjera, është quantitative easing, që e bëjnë pothuajse të gjitha bankat qendrore, ka masa tjera ku Banka e Shqipërisë mund të emetojë një borxh dhe të ardhurat ja kalojë të gjitha qeverisë, pra ndahet borxhi mes qeverisë dhe bankës, ka rezervën valutore të vendit, e cila nga në mos gaboj 3 muaj importe, është rritur dhe ka shkuar në 7 muaj importe. Përse duhet kjo rezervë kaq e lartë? Dhe në fund fare ato para janë të shqiptarëve. Pra mund synoj uljen e një pjesë të saj dhe përsëri pjesën që shqirohet është e gjitha në emër të Republikës, në emër të popullit. Ka me 10 masa që unë i kam dëgjuar thash dhe të gjitha meritojnë. Mundet që një pjesë e tyre të skartohen, po merri dhe uli 5 njerëz që dinë në këtë vend. Dëgjoj Selami Xhepën, dëgjoj Arben Malën, dëgjoj Ardian Civicin, dëgjoj të gjitha ekonomistët e kësaj kategorie. Nuk kemi shumë. Jemi vend i vogël dhe pak koka janë që mund të japin zgjedhje të admirueshme. Okej, një pyetje ndoshta e fundit për çështjen e besimit, sepse me sa kuptojmë tani të gjithë edhe ne që nuk jemi ekspert të ekonomisë, kjo është një krizë e paprecedent, sepse nuk është krizë likuiditetesh, nuk është krizë bankare, është një krizë e punësimit, ka shumë të papunë, është bashkuara që është një lloj barometri global, shifrat e papunësisë janë shumë të mëdha, në Shqipëri nuk kemi shifra, po bizneset po thonë
Një shifër, më falë, jo, të jemi konkret dhe realist, për para disa ditësh doli një shifër për 50.000 papunësh që kanë dalë nga kjo lloj situate, po kemi një shifër 50.000, por bizneset nga natyre thonë që po përpiqen shumë të mbajnë njerëz në punë, qoftë edhe me vështirësi. Si mund të rikthehet besimi? Ju më thatë para pak minutash që e kishini shumë të zymt dhe që sillet e njerëzve do të thatë kemi pësuar një traumë, thatë nuk do të impaktoj, do të ketë impakt në blerjet e mëdha të automjeteve, të shtëpive, të marrjen e kredive nga biznesi, të investimeve pra. Si mundet të ta rikthejmë besimin? Dhe në rastin e kësaj krize, ku ne gjatë krizës së 2008-s që filloi nga bursat në Amerikë dhe u shpërndan gjithë botën, tham që deri diku jemi më imun, sepse nuk jemi kaq të ndërvarur me tregjet bursiere të botës. Po në rastin konkret, si do të komportojë, si do të cilë Shqipëria në raport me globin, në raport me ekonomitë e tjera? Pashku të globit, ngelimi tek shtëpia jonë. Nëse unë do të shifsha edhe të shtëpia jonë, do më thënë, kemi parasysh që ne konsumojmë mallra importi në bujqësi më shumë se sa mallrat të vendit. Kemi parasysh që fasoni, që është një sektor që punson shumë, punon me porosi që vijnë nga Italia. Pra, do më thënë, kështu që fare imun nuk jemi. Pa diskutim, jo, thash ta lejmë për momentin, jo se nuk ka rëndësi. Nëse do të shifsha që paketa, e prisja që ke paketa e dytë, e qeverisë, do ishte agresive, dinamike, e plot, kompakte, me fondet përkatëse, për ndihmu biznesin shqiptar. Thash, deri tash në fazën e parë kanë ngel vetëm tek niveli i pak të punësuarve dhe të punësuarve. Po biznesi thash nuk ka marrë një kokër legu. Po i gjithë biznesi që është në fshat, është 20% e GDP-s. Nuk ka marrë një kokër legu, madje kërkojnë leje edhe për dalin për punu tokën e vetë fshatarët. Ne ka që bon sens në qendrat urbane ti mund të ndalosh, por në fshat si mund të detyrosh të marrë leje. Pra, rendi duhet të ishte i tillë. Në qendër nuk duhet të jetë buxheti i shtetit, në kuptimin meraku i kryeministrit që nesër mund të ngelet pa para dhe nuk kam mundësi me pagu pagët dhe pensionet. Ky nuk është merak fare më. E rëndësishme është shqiptarët e para, biznesi i dyti, dhe nëse këto dyja fillojnë dhe ndërveprojnë, pra fillojnë blerjet të vogla nga pak. Jeni të bindur që të dy këto do të kontribuojnë që buxheti i shtetit të mbushet më mirë, larg. Nëse ti e ke merakun ke buxheti i shtetit, atëherë i ke rënë këto dyja dhe situata do të jetë katastrofike. Përse ka merakun të buxheti i shtetit? Ndoshta nga që vitin e ardhshëm jemi vit zgjedhor apo e dëgjoj retorikën e tij, nuk kemi kaq që janë mundësi. Deri tani kemi parashikuar ka ik gjysmë miliardi. Çfarë gjysmë miliardi për lekët për kokët e shqiptarëve? Këto kanë 30 vjet njerëz që paguajnë për këtë buxhet. Dhe sot që nuk kanë të drejtën morale të kërkojnë ndihmë nga buxheti i shtetit. Si mund t'i lësh ti njerëzit në 10 euro? Në muaj, nuk po flas për në ditë, po flas për në muaj. Kemi të gjithë nga pak barë të kjo situatë. Atëre, ndihma e munguar ndaj buxhetit, që ju e prisni të paketa e dytë, në rast se do të kishte qenë më agresive, me ndihmë të buxhetit. Ndaj biznesit. Ndaj biznesit, më falni, po, që po të kishte qenë më agresive nga ana e qeverisë, do të kishte dhënë më tepër shpresë për mënyrën se si do të silleshim mbas daljes nga kriza. Se kryeministri ka njoftuar dhe një paketë të tretë. A prisni të realizohet, të materializohet në paketën e tretë? Paketa e tretë ishte amnistia. Paketa e tretë është amnistia. Kështu mendoni ju, nuk kam më paketë të tretë. E thash për shaka. Të shpresojmë që do ketë diçka. Të shpresojmë që të ketë diçka. Okej. Gjithsesi ju vazhdoni ta keni refren, ju them Partia Demokratike, anullimin e koncesioneve, që do të gjeneronte para, thoni ju, për të injektuar në ekonomi. Është hapi parë. Hapi parë për të treguar respekt për ta tim paguesit shqiptar. Okej. Mirë, zoti Mima, unë ju falenderoj shumë që patët durimin të bëjmë një bisedë në distancë fizike. Jo vetëm pata durimin, por pata kënaqësinë, se sinqerisht ju ndjek gjatë gjithë kohës dhe komplimenta për mënyrën se si drejtoni me dije dhe me mençuri. Faleminderit ju. Ju kërkoj ndjes atëherë me kaq shumë komplimenta, kërkoj ndjes që ju ndërpreva aq shpesh.
Gjitha ishte për të sa më shumë detaje në analizën tuaj, për se unë ju ngacmuar sa më shumë në analizën tuaj. Faleminderit shumë, kujtoj edhe njëherë zëvendës ministri, ish-ministër i ekonomisë, të nderuar teleshikues, duke falenderuar zotin Florian Mima, ekspert i Partisë Demokratike, që na folin në emër të tij dhe të partisë që ai përfaqëson. Do të kalojmë në një ndërprerje publicitare, do të rikthehemi më njëherë pas pak për disa minuta të tjera, përpara se të kalojmë linjën kolegut Endri Xhafo.